familjen edhe të ndihesh një farë mënyrë borxhli kur kjo gjë mund të rregullohet jashtëzakonisht shumë mirë me, me biznese edhe për biznesin është fitimprurëse dhe për sportistin është shumë motivuese dhe normalisht që është nevoja gjithë një për të ecur përpara. Ndërkohë ne po shpresojmë që dhe ndonjë biznesmen edhe një biznes po mendoj që do ta mbështesë brunën. Dhe shpresojmë. Ka pak dit që ke marrë helmetin e artë. Tasha po na tregon për helmetin e artë. Në një emision një ditë të cekë ke helmeta besimit dhe helmeta artë, dy kombinime që njëri e bëjnë edhe ma të fuqishëm. Unë e kam tre kombinime, në fakt. E kam helmetin e besimit, e kam helmetin e garave dhe e kam edhe helmetin e artë. Unë jam me tre helmeta në këtë rast. Helmeta e garave, çka helmeta e garave? Helmeta e garave, për të marrë pjesë në garë, duhet ta vendosësh helmetën, që është për çështje sigurie. Dhe helmeta e artë që është çmimi më i lartë në autosport. Është një çmim që i jepet një garuesi që për 3 vite rradhazi është kampion në kategori. Edhe unë jam e parafemër që e kam këtë çmim dhe normalisht jam shumë krenare që përkundër të gjitha vështirësive ja kam arritur që të ta kem këtë çmim. Qështë jenë tje, qëfar emocione ke pas kur e ke marrë këtë helmet? A ka qene pritëshme? Asë nuk e kam ditur që ekziston këtë çmim. Krejt me risi. Unë për hirë të zotët, dhe më thënë, dhe për hirë vërtetës, kur kam filluar të garoj, nuk e kam bërë për mua personalisht. Sepse unë u bën vite që vozis makinën edhe nuk përbën ndonjë risi vozitja për mua personalisht, por që në të merresh në mënyrë profesionale është tjetër emocion. Dhe kur e krahasoj veten nga 2019-a që kam filluar të merrem me garë me sot, jam shumë më mirë se sa kam qenë, absolutisht. Çdo vit dhe thuajse në çdo garë kam garuar me kauza të ndryshme, dhe për mua kauzat janë shumë më të rëndësishme se sa kupat që janë këtu. Pavarësisht se cila e ka pjesën e vetë dhe se cila ka legjur në memorien dhe në emocionet e se cilit. Por që kjo të shmim ka qeni, asë nuk e kam ditur që ekziston dhe asë nuk e kam pritur në herë që mund të marrë një shmim ekstra nga të tjerët. Shpërblimin më të madhe kam prit nga Zoti edhe nga respekti që gëzoj shoqëri. Kur më është kumtuar këtë çmim, ka qenë kalimi im nga një autoklub për në klubin që jam aktualisht, në Prishtina Racing Team, në klubin e Prishtinës. Dhe kur i kam kumtuar çmimet që i kam fituar, dhe më thënë, nga 2019-a, dhe kryetari i klubit të ri më tha që me këto rezultate që ke ti, ke fituar çmimin e helmeta e artë. Thashtë, çfarë është këtë çmim? Tha, së pare, tha më lejo, tha ti konfirmoj rezultatet nga federata, i pa rezultatet nga federata dhe ju të regua që për 3 vite rrallë zhem kampionën